Përshëndetje shikues të nderuar të Koha Vizionit, jeni me edicionin më të ri të Sporti Total, të cilin e nisëm me golat e shënuar nga futbollistët shqiptar, Gjerdan Shaqiri që realizoi në fitoren e Liverpoolit, Berat Gjimshitjen e atë Atalantes, Eros Greza për Rangersin dhe Florent Hasani për Dios Gjorin. Pas pak në studio do të flasim për javën e 15 të IPCO Superligës së Kosovës në futboll me 3 mysafirë të ftuar. Të shtunën dhe të dielen janë zhvilluar 5 ndeshje të javës 15 të IPCO Superligës së Kosovës në futboll, ndërka që kjo javë përfundon të hënën me duelin ndërmjet Feronikelit dhe Ferizajt. Për ndeshjet e fundjavës do të diskutojmë në studio me 3 mysafirë të ftuar. Me mua janë shënuesi më i miri i Superligës së Kosovës deri më tani, sulmuesi i flamurtarit Alban Qellova. Mirëmbrëma, mirë se erdhe. Mirëmbrëma, mirë se u gjeta. Me ne është edhe mesfushori i Ballkanit Blend Baftio. Mirë se erdhe. Mirëmbrëma, se gjej. Si dhe analisti Erdin Hashani. Mirëmbrëma, Erdin. Mirëmbrëma, mirë se gjej. Para se të nisim bisedën të nderuar shikues, do t'i shohim rezultatet e 5 takimeve si dhe renditjen ku Prishtina tash është shkëputur në +4 pikë larg Feronikelit. Këto janë rezultatet e 5 dueleve të luajtura të shtunën dhe të dielen. Trepça 89 Keku 4-1, Gjilani Drenica 1-0, Prishtina Ballkani 2-0, Lapi Drita 1-0, Liria Flamurtari po ashtu 1-0 dhe dueli që mbyll javën e 15 zhvillohet në Recep Recepi të hënën ndërmjet Feronikelit dhe Ferizajt. Prishtina vazhdon të mbetet kryesuese tani me 36 pikë, 4 më shumë se Feronikeli, por skuadra nga Drenasi ka një ndeshje më pak të luajtur. Lapi është i treti me 29 pikë, Gjilani në pozitën e 4 pas fitores së arritur me 24 pikë, Drita është e 5 me 22, sa ka edhe Flamurtari në pozitën e 6. Trepça 89 është e 7 me 19 pikë, Drenica e 8 me 1 pikë më pak sa ka dhe Ballkani në të 9-ën, Liria është 10 me 16 pikë dhe Ferizaj e Keku që e mbyllin renditjen IPCO Superligën e Kosovës në futboll. Do të nisim bisedën me ju, Erdin, si ishte kjo javë. U zhvilluan vetëm 5 duele, Prishtina shkëputet në +4 pikë, derbi në Podejevë fitohet nga Lapi ndaj Dritës. Dënon java e 15 ishte një javë shumë interesante, një Prishtinë që kisha me thonë e ka kryefjalën në Superligë për shkak se me 8 fitore radhazisht tashmë është veç në vendin e parë, po ashtu një fitore shumë e rëndësishme e Lapit kundër një rivali, që është Drita e fortë, dhe një fitore e rëndësishme e Gjilani që e ngjit në vendin e 4 të tabelës, po ashtu kisha me thonë edhe dy skuadra që kanë bu fitore, që është Trepça 89 e Liria, që t'jenë më të qeta deri në javën e 16 për shkak se janë në atë zonën e rrezikshme, në zonën e barazhit. Ka befasu ndonjë duel nga këto 5 që janë luajtur? Mendoj se kisha mujt me thonë se shikojmë kështu është Lapi Drita për shkak se si që dje që janë dy skuadra shumë të forta, po nëse kishte mi qenë rezultati real kisha me thonë është barazimi, po në fund nëse shikojmë është një Lap që lunë shumë mirë si vendas, e deshti fitore më shumë, kështu që ja arriti një fitore shumë të merituar kundër një Drite që është kisha me thonë shumë e fortë. Alban, pësuat humbje në Prizren nga Liria 1-0, çka nuk shkoi të Flamurtari? Është e vërtetë që pësuam humbje në Prizren. Ne patëm një paraqitje shumë të mirë. Ishte një humbje e cila, me thënë drejtën, unë mendoj se nuk e merituam, por nuk ishte një vendosje e mirë dhe pësuam një gol shumë të lehtë. Gjithsesi mendoj që Flamurtari këtë sezon është shumë mirë duke e krahasuar me vitin e kaluar, edhe besoj që jena brenda objektivave të klubit. Blend u mbajtet në pjesën e parë ndaj Prishtinës, megjithatë në fund pësuat humbje 2-0. Po. Sa ishte vështirë të përballeni me Prishtinën? Ishte pak e vështirë, mirë po mendoj që ishte ndeshje mjaft e mirë e hapur, ndoshta tipike kampionale.
e barabartë, ndoshta nga dyja skuadra. Në pjesën e parë mendoj që shpeshherë kemi ditë të rrezikojmë ndoshta nga kundërzbritjet. Me pak koncentrim ndoshta edhe kemi mujtë të ndëshkojmë, mirë, po në shpërqendrim i vogël për 3-4 minuta në pjesën e dytë na ndëshkuam me 2 gola dhe e patëm vështirë të kthehemi mandej në lojë. Do të shkojmë pikërisht dueli që është luajtur në stadiumin Fadil Vokri, ku Prishtina ka mposhtur Ballkanin me rezultat 2-0. Prishtinës i kanë mjaftuar 2 gola për 3 minuta në pjesën e dytë për ta mposhtur Ballkanin me rezultat 2-0. Në stadiumin Fadil Vokri në Prishtinë, skuadra e drejtuar nga Mirel Josa ka arritur fitoren e 8-3 të 6 pa pësuar gol për të mbetur lider në Superligë. Vendësit e nisën më mirë sfidën dhe pas 15 minuta shloj tentuan të realizojnë me Mario Morinën, por gjuajtja e sulmuesit përfundoi mbi portë. 3 minuta më vonë, Lartemini u rrëzua në zonë pas ndërhyrjes së Armen Thaqit, mirë po gjyqtari Mervan Bejtullahi tregoi me dorë se loja duhet të vazhdonte. Me njëherë në aksionin tjetër, nënkampioni rrezikoi me Meriton Korenicën, i cili nuk e ktheu në gol pasimin akrobatik të Morinës. Rastin e fundit për Prishtinën në pjesën e parë pati Basit Kalid, megjithatë gjuajtja e sulmuesit përfundoi jashtë portës dhe skuadra shkua në pushim me rezultat të barabartë 0-0. Në pjesën e dytë, Bardhekaltrit ndezën turbina duke realizuar 2 gola e krijuar disa raste të mira shënimi. 20 minuta me të filluar pjesa e dytë, vendësit kaluan në përsi. Kusht tjetër, vetë se njeriu i momentit e Prishtina, Super Mario Morina, i cili realizoi me një gjuajtje të saktë në hyrje të zonës. 3 minuta më vonë, vendësit shënuan edhe një herë tjetër me Meriton Korenicën, i cili e përfundoi për mrekulli aksionin e nisur nga Ergën Ahmeti. Ballkani u mundua të reagoj pas 2 golave të shpejtë të pësuar, mirë po portieri Bekaj fluturoi në port për ta pritur gjuajtjen nga distancat e Eminit. Në minutën e 70, lideri shumë lehtë ka mundur të realizojë edhe golin e tretë, por sulmuesi Khalid u përkujdes të adhuronte huqjen e sezonit deri në këto momente. Jam i kënaqur me skuadrën për faktin që u përqendruam pak më tepër pjesën e dytë, sidomos në qendër të qoftë mesit fushës, qoftë nga mesi e përpara deri kur të shkonim ke problemi i Kalidit. Unë mendoj që i zgjidhen mirë problemet. Aftësitë individuale të 2 golat ishin shumë bukur në momentet se si u godit. Pra cilësia e lojës rritet edhe kur luan me një fushë kaq të mirë. Një mos përqendrim i duhur i lojtarëve tonë përpara zonës së rrezikshmërisë ishte decisiv edhe lojtari Mario Morinja me një goditje shumë precize na shënoi. Mandej nuk mundëm të knellemi edhe shumë shpejt erdhi edhe një rast pothuajse i ngjajshëm me ato të parin dhe ishte, po mendoj që ishte mjaftueshme e kënaqshme për Prishtinën, ndërsa për neve pastaj vetëm fillum të mendojmë për lojë tjera. Prishtina fitoren e 9-3 do ta kërkojë në gjiron tjetër ndaj Ferizajt në udhëtim, kurse Ballkani kërkon këndelljen në shtëpi ndaj Gjilanit. Pam fitoren e 8 radhazi për Prishtinën e trajnerit Mirel Josa. Erdhi një fitore megjithatë erdhi në pjesën e dytë. Sa ishte vështirë për Prishtinën të arrijë 3 pikë. Ishte minuta 65 nëse nuk ka vaj goli i parë që u realizua. Nëse shikojmë do të thonë Prishtinën këto ndeshjet e fundit që i ka luajtur si vendas, shumicën e lojëve domethënë kanë vendosur pjesën e dytë ose minutat e fundit, kisha më thonë ndeshjes ose çerekën e fundit, po ndoshta Prishtina po të kishte një sulm më të mirë, kishte me qenë shumë më mirë tabelën. Unë kisha më thonë se sulmi e ka penalizuar deri domethënë këto pikë Prishtinën sepse po shpërdorin shumë raste, po hupin domethënë është ka lidhje ato raste sot që i ka humbur domethënë janë gola kisha më thonë. Po nëse shikojmë në anën tjetër është mbrojtja që e ka pru Prishtinën në këtë pozitë për shkak se është shumë më lehtë për skuadrën nëse s'merr goll,
4 gole ka të pranuar Domethënë, Visar katër- Bekaj, po, katër në gola- 6 ndeshjet të fundit nuk e ka pranuar asnjë gol. Është mbrojtja edhe portierit që po ja mundsojnë Prishtinës këtu, sepse në futboll dihet nëse nuk shënon, pëson, po te Prishtina nuk është kjo për shkak se është mbrojtja dhe portieri që janë, kisha më thonë, në nivelin për momentin më të mirë. Dhe kisha më thonë, një Ballkan që mundonte me kundër sulme bënte diçka, po Prishtina tashmë është në vendin e parë dhe kisha më thonë, ka me pas shumë ma letë për shkak se nuk është presioni sikur te Prishtina, sikur te skuadra tjera e liderit. A meritoi Ballkani më shumë diçka nga ky duel? Nuk mendoj se meritoj për shkak se nuk boni diçka. Vetëm nëpërmjet kundër sulmeve, kështu që ndaj diçka edhe pse ishte duke humbur, nuk e kishte atë vollumin e lojës, domethënë që të bëste presion për shkak se ishte duke humbur, jo, apo ndoshta edhe është edhe e tjetra për shkak se Prishtina i realizoi 2 golla të shpejt. Blend merituat më shumë nga ky duel që luajt në një fushë të përshtatshme për lojë në një fushë moderne që jo të gjitha skuadrat, jo të gjitha, por asnjë skuadër përveç Prishtinës nuk e ka. Po, nuk e di, ndoshta në pjesën e parë kemi qenë pak më të rrezikshëm, po pjesën e dytë nuk e di, ishim disi më të lehtë, apo se di Prishtina arriti të shfrytëzoj ato 2 mundësi që i pat, ndoshta 2 goditjet e vet me drejtim të portës, i shënuan, po nuk e di. Ndoshta më shumë koncentrim kemi mujtë të nxjerrim në rezultat më të favorshëm, por ishte e vështirë. Duke pasur parasysh edhe fundin e lojtarëve që ka Prishtina, kjo e bën shumë atlet për ta. Kishit udhëtuar për barazim? Po normal, secilën sfidë ne udhtojmë për pikë, pasi që tash dihet edhe duke parë ligën këtë, secila pikë është e vlefshme, ndoshta jo secila pikë, por secili gol fund të vendos, por dihet Prishtina është e favorite, edhe duke pas parasysh edhe që 8 ndeshje pa humbje ishte pak më e vështirë. Erdin, kemi kritikuar shumë herë ndoshta edhe lojën e Prishtinës edhe trajneri Mireljosa, i cili është kërkuar edhe nga tifozët që të largohet, madje kanë ofenduar disa herë, mendon që është këndellur Prishtina, është këndellur edhe me lojë, por edhe me rezultate, pasi po e shohim tani më është në vendin e parë. Futbolli janë sene domethënë që nuk ndodhin mrena natës apo që është e thonja me shkupin magjik. Ka bu mirë kryesia e klubit që i ka jap besim domethënë trajnerit për shkak se ja tash rezultatet ku janë. Është një trajner që normalisht aplikon lojë defanzive, po ndoshta kjo edhe po i konvenon Prishtinës sepse Prishtina po të jap golin edhe në minutën 93, edhe në minutën 90, kështu që kam bu mirë që i kanë jep besim, po kisha me cek edhe ndeshjen me Ballkanin prap. Ndoshta pjesën e parë kanë qenë më të rrezikshëm nëpërmjet edhe pse është Baftiu këtu po vjen me livdu sepse ishte lojtari më rrezikshëm. Edhe aty ka po mendoj që trajneri i Prishtinës në pjesën e dytë e ka neutralizuar këto, por që ata ndoshta edhe Ballkani nuk ka qenë çaq e rrezikshëm pjesën e dytë. Ke prit më shumë nga Ballkani pasi dihet që trajneri i Ballkanit Sami Sermaxhaj ka qenë pjesë e Prishtinës, ndoshta e njeh shumë mirë Prishtinën. Kam prit, është e vërtetë, domethënë që e njeh shumë më mirë Prishtinën, kam prit më shumë, por ndoshta është edhe ajo presioni edhe kur lund kundër një Prishtinë është shumë më vështirë me lojë për shkak se Prishtina mund në çdo moment me të jep goll. Ndoshta nuk është sikur skuadra tjera. Edhe ndoshta është plus këta ishin më të ngarkuar sepse Prishtina e bënte edhe fitoren e 8 rollazi, e kishte shumë më lehtë psikikisht, po është edhe një anën tjetër sepse Prishtina po duron. Domthonë nuk del pe konceptit lojës, edhe po pret, si ja thashë më herët, po pret deri minutën 90 derisa në minutën 90 po ta bën gollin. Çfarë pe bën mu dallu pe këty në skuadrave të tjera. Do të kalojmë tani të 2 duele tjera, Llapi që e mposh dritën me rezultat 1-0 me golin e Festim Alidemes, si dhe Liria që triumfon përballë flamurtarit 1-0. Llapi e ka fituar përballjen kryesore të javës së 15 kundër Dritës me rezultat 1-0 dhe ka përforcuar pozitën e tretë. Dueli i zhvilluar të shtunën në Podujev në pjesën e parë u dominua nga llapianët, të cilët arritën të shënonin edhe një gol, ndërkaq në të dytën Drita ishte skuadër më e mirë, por në mungesë të Gjevdet Shabanit, Betim Haxhimuses dhe Haxhi Nezirajt, nuk ja arriti që të paktën të barazojë rezultatin. Vendasit rrezikuan të parët me Mentor Zhdrella në minutën e 13, goditja e të cilit shkoi jashtë.
Llapi ishte afër golit të Ëpërsisë edhe në minutën e 32, por goditjet e Namanit dhe Alidemës u blokuan. Provoi edhe fiton Hajdari, megjithatë Baka ishte në vend. Rastin më të mirë për dritën në pjesën e parë pati Endrit Krasniqi në minutën e 38, por goditjen e tij e ndali Afrim Ademi. Pas shumë rasteve, Llapi kaloi në Ëpërsi në minutën e 44 me golin e Festim Alidemës, i teti i tij në këtë kampionat dhe i dyti kundër dritës në këtë sezon. Në pjesën e dytë ishin mysafirët që dominuan dhe që nga fillimi e kërkonin golin e barazimit. Në minutën e 52 Krasniqi gjuajti me kokë, por goditja e tij shkoi jashtë. Llapi ka mundur të dyfishojë Ëpërsi në minutën e 56, megjithatë Alidema nuk e shndroi në gol pasimin milimetrik të zhdrellës. Drita ishte afër barazimit në minutën e 62 me Endrit Krasniqin, goditjen e të cilit e ndali portieri Ademi, e më pas Gjilanasit kërkuan penallti, por gjyqtari Selim Isufi heshti. Llapi që sulmonte me anë të kundërsulmeve në minutën e 63 pati mundësi të artë të shënoj golin e dytë, megjithatë goditja e fiton Hajdarit shkoi jashtë. Deri në fund drita u mundua që të paktën të shënoj golin e barazimit, por nuk ja arriti qëllimit, duke psuar humbjen e dytë radhazi. Fitoria është me merit, të e pas parasysh, sepse ne kemi pas shansa më të 100% se drita. Nuk besoj që ka pas drita aksione më të ndërtume dhe më të mira dhe më të 100% se ne, edhe pse drita e realizoi një lojë të mrekullueshme, por unë mendoj që fitoren e kemi realizuar me merit. Unë kam mendimin që edhe pjesa parë ne ishim më mirë se skuadra e Llapit. Diferencën e bëri goli në fund të pjesës parë. Përpara golit kishim 2-3 momente për të shënuar, dhe ishte histori tjetër, por sigurisht pjesën e dytë ne ishim më kërkues. Po më ka bu përshtypje, theksova edhe pak më parë, që nuk kishte lojë efektive. Nuk më takon mu të flasë, por një skuadër si Llapi që është në krye të klasifikimit, ke 3 vendet e para, në çdo moment, në çdo situatë, shtrieshin tokë duke vënuar lojën, dhe loja efektive në pjesën e dytë ju e pati ishte shumë pak. Në javën e 16, drita e pret Feronikelin, ndërkaq Llapi është mysafir i Flamurtarit. Liria e shënoi fitoren e 5 të sezonit pasi në shtëpi e mposhti Flamurtarin me golin e vetëm të realizuar nga Karahoda që për Prizrenasit ishte triumfi 2-3. Fillimin e ballafaqimit në përparimthaqje dominuan vendësit që në 16 minutat e para patën disa mundësi të mira shënimi. Blendi Mema i vendësve në minutën e 3 rrezikoi me këtë gjuajtje. Tentimi i tij u prit nga Flamur Neziri. Sulmuesi më i rrezikshëm i Flamurtarit Alban Shillova u mundua të realizonte nga kjo largësi 2 minuta më pas. Në minutën e 9, Fetahaj ishte në pozitë ballore me portierin e mysafirëve, por Neziri përsëri e mbajti portën e paprekur. Në minutën e 42, Egzon Krasniqi i mysafirëve bëri gjithçka mirë, duke kaluar edhe portierin, megjithatë i mungoi saktësia. Në pjesën e dytë, Flamurtari rrezikoi përsëri me Krasniqin, por topi qolloi pingulen. Rastet e pakonkretizuara u kushtuan kuqezimve, të cilët u mposhtën në minutën e 67. Fati Karahoda për mrekulli e dërgoi topin prapa shpinës së Nezirit për rezultatin 1-0. Shone, unë edhe përpara jam deklaruar, kam thënë që rastet marrën, por golat regjistrohen, kështu që për neve ka qenë me rëndësi 1 gol, 3 pika, dhe kjo ka qenë shumë me rëndësi, edhe pse pas këtyre rezultateve që i kemi pas jo të mira, muj me thonë që pak jemi këndedh dhe tash muj marrë frymë më shlirë. Do me thonë që nuk kemi atë presion në rezultateve. Të paktën kemi mujtë me nxjerrë një barazim. Ishte përdoruar në pjesën e dytë, sidomos 2 raste 100%, edhe normal momentet që ti nuk shënon, normal edhe pse gollin. Kështu që realisht unë jam i kënaqur me angazhimin e lojtarëve dhe pikat për komplet sezonin na që edhe paraqitjet që kemi pas me këtë ekip. Kështu që kjo është futbolli, unë Lirisi dëshiroj sukses edhe ndeshtarshme. Në javën e 16, Liria i shkon Kekut në Obiliq, derisa Flamurtari luan kundër Llapit. Fitore të Llapit dhe Lirisë, së pari do të diskutojmë për duelin e luajtur në Prizren. Shillov patë disa mundësi, megjithatë nuk ka arritur që të realizoni golin e 10 në këtë kampionat. Po, është e vërtetë. Ishte Liria, ishte portieri i Lirisë në formë, apo nuk kishte ty ai që
Të them të drejtën, portieri i Lirisë ishte një djalë i ri. Është Lemur Gashi, portier që është pjesë e grupit moshav 3 të Kosovës. Është një djalë shumë perspektiv. Më vjen keq se psoi një lëndim në pjesën e parë më duket, nëse s'gaboj. Dhe shpresoj që nuk është lënduar shumë. Megjithatë ai bëri 2-3 intervenime shumë të mira, gjë që ruajti edhe portën e paprekur. Megjithatë, mundi me thonë që Liria kishte nevojë shumë të mëdha për pikë, i mori 3 pikë dhe besoj që ja arriti qëllimit. Nuk kishte rëndësi loja, por vetëm pikët. Po shohim flamurtarin tani ka disa oscilime, ndoshta në lojën e tyre, fitojnë, humbin, një kohë ishte një seri e fitore, sidomos në fillim të kampionatit. Çka po ndodh realisht me flamurtarin? Po flamurtari ka një grup shumë të mirë të lojtarëve, megjithatë mendoj se ka problem shumë nga se po të lëndohet ndonjë lojtar ose të suspendohet, ka problem ta zëvendësoj atë. Megjithatë ta lojtarë që janë e kanë dhënë maksimumin, edhe besoj që kjo ka qenë një surprizë shumë e mirë e kampionatit deri më tani se flamurtari ka grumbulluar gjithsej 22 pikë, edhe ju ka bërë problem të gjitha skuadrat të cilat kanë luftuar për titull. Erdin, po shohim një flamurtar që tashmë në fillim ishte disa ndeshje i pampushtur, por tashmë nuk është edhe shumë problem ndoshta për skuadra të tjera. Ndoshta po e penalizon, siç e tha dhe Shillova, është banka rezervë sepse nuk po kanë lojtar adekuat me zavendësu lojtarët e 11 sportit, ndoshta kjo po ndikon për shkak se siç dihet në kampionat duhet të kesh jo vetëm 19 lojtar, por duhet të kesh 20 lojtar të paktën që mos kesh problem në lëndim apo në suspendim. Po një fitore, kisha më thonë, e Lirisë më se merituar në momentin më të mirë për shkak se Liria nuk duhet të gaboj si vendas, se nuk e ka atë komoditetin që të lëshoj pikë vendase ka shumë të vështirë për shkak se nuk ka çaq skuadër të mirë sa që të lëshoj pikë vendase të merr në pikë musafir. Kështu që një fitore, kisha më thonë, për një javë deri në javën e 16 pak me të qenë më e qetë. Ndërsa te flamurtori prapë po them ndoshta është Shillova dhe ndoshta këtu problemet janë duke reflektuar kohë të fundit te flamurtori që të ketë këto oscilime. E kam fjalën domethënë me pagat që nuk po janë shumë të rregullt. Sepse siç dihet futbolli tek e fundit luhet edhe për lek. Po mund na flas ndoshta Albani më shumë sa i përket pagave. Si është gjendja e flamurtarit, so po ndikon kjo vënesa pagave në rezultate? Është vërtet kjo që tha Erdini që futbolli tek e fundit luhet për lek, po gjithsesi unë mendoj se te flamurtari nuk ka reflektuar kjo asnjëherë, nga se gjithë lojtarët kur janë futur në lojë, në ndeshje kanë dhënë maksimumin edhe nuk është reflektuar asnjëherë kjo gjë. Është vërtet që na kemi pasur pak probleme ato, mirë po me kalimin e kohës janë zgjedhur, edhe presim që edhe në ditën vijim u zgjidh, nga se ne e kena një kryetar i cili ka dhënë shumë për flamurtarin. Edhe na i besojna plotësisht atij që gjithçka ka me qenë rregull deri në fundin e sezonit ashtu siç na ka premtuar. Sa paga është minus flamurtarit e lojtarit? Para ndeshjes me Kekun kanë qenë në 4 muaj keni marrë vetëm një pagë gjysmë, nëse nuk gaboj, mund të më përmirësosh. Këtë rast realisht sa paga u ka bash klubi? Kjo nuk është e vërtetë se në 4 muaj kemi marrë vetëm një rrogë. Një rrogë gjysmë. Një rrogë gjysmë. Kanë qenë disa fjalë ashtu, por këto janë zgjidhur javën e kaluar. Kryetari besoj që ka bërë maksimumin. Është e vërtetë që ka pasur vonesa, por kryetari ka ardhur na ka taku neve, na ka treguar që mundet me pas vonesa deri në 15 ditë siç ka thënë ai, por këto ka thonë që flamurtari edhe i merr ademi si kryetari i klubit nuk i mbet borx asnjë lojtarit. Sa është aktualisht borxhi? Po aktualisht nuk mund më thonë sa, nga se do lojtar kanë filluar më herët do më vonë. Nuk më i më thonë saktë sa është, nga se dallon kjo nga lojtarët, por ne i besojna shumë kryetarit që deri në fund sezonit ka me qenë gjithçka në rregull edhe ai ka me dhënë më të mirën prej vetes, siç na besoj e kena dhënë në fushën e lojës. Çka nëse nuk kryen deri në janar gjitha këto obligime? Po na nuk dojna me mendu që nuk kryen këto obligime deri në janar, sepse na besojmë se ne kemi kontrata të gjithë lojtarët flamurtar që kanë kontrata dhe besoj që ato mbrohen nga organet kompetente të cilat gjenden si në federat apo kudo tjetër. Por kryesore është që ne kemi një mirëkuptim shumë të mirë tani me kryetarin dhe i besojmë atij plotësisht
se orë na ka të regu direkt dhe na presëm edhe këto loj që janë na e dhojna maksimumin, si që kemi dhëmë deri tani. Erdin, sa është negative kjo të një skuadrë futbollit, keni qenë futbollisti shumë skuadrave në Kosovë, shumë prej tyre ju kanë mbetur edhe bërgjë, sa është vështirë të hysh në lojë dhe të mos marrësh parat për cilat je marrë vesh. Si që po thotë që lojë, domethënë kanë hikë ta me atë mendimin ose me atë synimin për shkak se tek e fundi ka thonë ja u jep, ka garantu. Po nëse e shikojmë kështu sa të pak e jep maksimumin ndeshje, po nëse gjatë javës nuk je i përgatitur maksimalisht, është shumë vështirë me jep maksimumin. Mund të mendoj për shembull se unë ngjall dhe shillohem personalisht, nuk është tipi lojtari që ndikohet edhe gjatë javës. Domethënë është po te lojtarë tjerë ndikon kjo. Nuk janë gjithë njëjtë, kisha më thonë. Nëse te 4 ndikon, te 6 tjerë ndikon, ose nëse ndikon te 2-3 tjerë. Po është shumë e vështirë, për shkak se janë futbollista, thuja se gjithë rritën, mojnë familje, kështu që kur vjen funi i muajit, edhe mos kesh, domethënë atë rrogën që ti e parashikon gjatë muajit me marrë, është shumë problem. Blend Ballkani ka probleme të tilla? Jo, sa i përket çështjes pagave, çështjes financiare, klubi i Ballkanit është mjaft stabil në këtë çështje dhe nuk ka pas ndonjëherë problem. Klubi ka suspenduar 3 futbollistë, sa po ju mungojnë ata 3 futbollistë? Liridon Kukaj sidomos ka qenë njëri prej lojtarëve që ka qenë çdo herë titular në qendër të mbrojtjes. Qëndrim Sedeu dhe Berat Hyseni janë suspenduar të 3, sa po ju mungojnë dhe besojnë që me praninë e tyre në fush do të mund të merrni më shumë pikë? Po normal, mendoj se na mungojnë mjaft shumë duke pas parasysh që edhe ashtu nuk kemi mjaftueshëm lojtarë. Dhe përvoja aty në mendoj se do të na kishte ndihmuar mjaft shumë vazhdim, sidomos Kukaj, Berati dhe qëndrimi. Ndihen kualitetet e tyre dhe përvoja që kanë pas, sidomos në Superligën e Kosovës, mungojnë mjaft shumë. Është veprim i mirë i klubit kë ju jeni futbollist, kuptohet, por e njëjta gjë ka mundur t'ju ndodhë juve. Jo, nuk mendoj se është ndoshta veprim i mirë, po për unë personalisht jam ndjek keq për largimin e tyre, pasi që i kam shok edhe jashtë fushës, po ka qenë vendim i klubit, ndoshta i ngocshëm, por nuk e di, thjesht nuk e kemi diskutuar ndonjëherë brenda klubit. Erdin, se e ke parë këtë situatë, vazhdojnë të jenë të suspenduar, nuk ka asnjë vendim për rikthim, janë në pritje futbollistë. Është për çudi, domethënë, sepse i suspendon dhe shukotet kjo punë. Po tash është fajt e kryesia, apo të futbollistët duhet as futbollistat nuk dalin domethënë me ndonjë deklaratë, as kryesia, kështu që mbetet, çysh më thonë që është ajo fjala faj jetim. Po ndoshta shpresojmë shumë shpejt që kjo të zgjidhet, për shkak se, siç e tha dhe Baftiu, që i kanë nevojë për futbollista, sepse sot e tha dhe më herët që ndoshta fundin e lojtarëve nuk e kanë, ti se ki fundin e lojtarëve dhe pi suspendon lojtarë që kanë shumë përvojë në Superligë, lojtarë që i duhen klubit, nuk e di çfarë politike ka klubi, po shpresojmë që shumë shpejt të zbardhet arsyeja, sepse ti largosh futbollistat me një mesazh, ti thua mos hajde më në klub, është për të çuditur, kisha më thonë vetëm te na ndodh kjo. Sepse thot mos hajde më, e ka lë futbollisti kontratën ose tek e fundit do të më shku deri në fund, ose të më dalë me arsye konkrete për çka. Futbollistët janë në pritje që të marrin pagën në muajit të fundit, dhe pastaj mund të ketë ndonjë lëvizje. Klubi është i obligueshëm për disa futbollistat të kanë bërë kontratën me jep rrugat, ose domethënë deri në fund, ose deri në janar edhe me bëni një shkputje me marrëveshje dyanshme, sepse çështu si po ndodh, vetëm thashë them ka suspendohen futbollistat, në fund e shikojmë që klubi nuk është fajtor, është futbollisti. Po në fakt nuk është ashtu, sepse futbollisti është ai që paguhet, i mundesh me suspendu ose me denu për mos angazhim, mos impenim, ose unë kam thonë edhe në emisionet e mëhershme, është Brazili, Gjermania që upin, domethënë shtati merr Brazili, tash ti suspendoj gjithë ata, ti largoj gjithë ata futbollistë, nuk është zgjidhje kjo. Po te na po ndodh gjithçka, kështu që shpresoj që shumë shpejt të kemi dikon musafir këtu, ose dolin paktën futbollista me një deklaratë. Kam provuar të kam dikon nga Ballkani edhe para 1 jave, 2 jave, por nuk kam pranuar të vinë të flasin. Sepse nuk është hera e parë që po ndodh shumë herë u bë sikur ky si një lloj suspendon, nuk dihet
fajtori hiç, harrohen gjonat, por nuk është se tash sepse po presin që futbollit të shkoj përpara, jo të ngec ato me një fjalë ose me një diçka të Futbollistët thonë që nuk ka ndonjë arsye me një mesazh nëse nuk gaboj janë suspenduar. Po, me një mesazh. Si komunikoni me kryesitë e klubit? Komunikoni përmes mesazheve apo cili është mënyra e komunikimit? Po zakonisht normal, vinë gjatë seancave servitore ose kemi ndonjë mbledhje, po për këtë rast nuk di. Ka qenë pak befasi ndoshta edhe për neve. Deshta dhënë të ndërlidhen pak me këtë temë, nga se dhënë si kur erdine, vetëm kam dëgjuar se janë suspenduar futbollistët e klubit Ballkani, por arsyeja ende nuk dihet. Shembull, nëse ndodh suspendimi, atëherë do në mu ditë shkaqet pse ka ardhur deri te suspendimi, ose nëse është mos angazhimi në lojë, ose nuk e kanë dhënë maksimumin për një lojë, atëherë lojtarët mund të lihen në bankën rezervë, të mos futen startues, ose në rast se ka ndonjë arsye tjetër, klubet europiane kanë skuadrën B, e cila është një ligë më poshtë dhe asnjëherë nuk mundet me qenë vetëm je suspenduar dhe rrin shpejt tani dhe u kry sezoni. Gjithsesi edhe unë shpresoj që kjo të sqarohet, nga se nuk është e mirë kjo për ne si futbollista. Erdhim të flasim për duelin që është luajtur në Podojevë, Llapi poshtë 1-0 skuadrën e Dritës. Drita pse humbi në 2 të radhazi. Kisha më thonë ka qenë ndeshja më e mirë e kësaj jave për shkak se ka pasur shumë raste. Po fatkeqësisht nuk ka pasur shumë gola, me një gol ka vendos fitoren Llapi. Mendoj se përparësinë kisha më thonë Llapi e ka pasur për shkak terrenit vendas, dhe siç dihet Llapi vendas është shumë e fortë, ndërsa sa i përket Dritës është duke penalizu sulmi, kisha më thonë, edhe me Lirin edhe me Llapin ka hyrë pa sulmuesic, kështu që është shumë e vështirë të jetë hysh në lojë pa sulmues. Paktën sepse siç dihet 2 sulmues, Haxhi Musa dhe Haxhi Nezira i kanë qenë lëndum, është shumë e vështirë. Është edhe Xhevdet Shabani që nuk ishte është shumë e vështirë të fitosh Musafer, sidomos kundër plus jashtë kundër një Llapi pa sulmues është shumë e vështirë. Kisha më thonë e meritoi Llapi fituar në këtë përballje? Po, e meritoi që atë kjo është duke thonë, domethënë një fitore shumë e merituar e Llapit, po ashtu edhe vështirë për shkak se kundër kisha më thonë një rivali ose një kandidati që është për titull kampionit, si është Drita. Trajneri Shpëtim Duro tha që kanë pasur më shumë raste se sa skuadra e Llapit, pastaj u ankua në zhagitit e lojës. Kisha më thonë se trajneri Duro duhet mu ambientu pak me futbollin e Kosovës, sepse nuk kam qenë vetëm Llapi që kam ja bërë të njëjtën gjë, kam qenë edhe skuadra tjera që e bojnë këto, sepse është një gjë që te na ndodh shpesh në futbollin e Kosovës. Ai skuadra që fiton, domethënë zhagit lojën për shkak të minutazhit, edhe pse ka do trajnera që nuk i lejojnë lojtarët e vet të shtrihen nëpër tokë. Blend, flasim pak për formën tuaj. Keni shënuar 2 gole deri më tani, por keni qenë ndër futbollistët më të mirë të Ballkanit. Sa je i kënaqur me këtë formë deri më tani? Po, mendoj se deri tash gjërat kanë shkuar mjaft mirë, kam pas hapësirën e duhur në Ballkan, kam gjetë veten mjaft mirë. Normalisht pandimin e ekipes nuk kisha mujt asnjë me pas formën e mirë. Shpresojmë që të vazhdojmë me ndeshjet tjera. Keni marrë edhe ftesën nga Kosova U21, sa je i lumtur për këtë? Normal, është nder edhe kënaqësi për mua që jam pjesë e përfaqësuesës U21 të Kosovës. Kemi grumbullim 3 ditor, normal, mendoj që është mjaft e dobishme pasi që bëhet edhe ndërrimi i gjeneratës dhe do të ketë dobi të mjaftueshme pasi që do ta njohim sa më mirë njëri tjetrin lojtarët dhe do të jemi gati për kualifikimet e ardhshme. E ke prit një ftesë të tillë nga trajneri Prekazi apo ke pritur edhe më herët? Po, më thonë që e kom prit, ndoshta për shkak të disa paraqitjeve që kam qenë 2 herë informacion të javës. Mendoj u kanë prekshme, sidomos këtë herën e dytë. Shillov 9 gola deri më tani në Superligën e Kosovës. I ke kaluar ato pritjet që ke pasur apo je aty në ato objektivat? Unë personalisht i kam kalu pritjet që i kam pas, nga se nuk kam prit një fillim kaq të mirë për mu. Megjithatë, trajneri as më thotë që ka besu shumë mu edhe ai ka dhënë edhe deklarata që ka thënë në fund sezonit Shillova do t'i ketë 20 gola. Edhe unë mendoj si për hajgare, kam thënë trajneri se jemi brenda objektiva dhe për gjysmë sezoni na mungon vetëm edhe 1 gol dhe të jemi brenda objektiva me marrëveshjen që kemi me trajnerin. Do të thotë trajneri sa gola ka thënë që do të qëndroni, pasi ka thënë një shifër nëse nuk ka bëj, që në fund
të kampionatit ju do të keni mbi 20 gola. Po, është e vërtet, Ranieri prej fillimit sezonit ka pas shumë besim mu edhe ka thonë atë shifër, edhe më ka thonë që unë muj me më rije ato gola dhe besoj që unë pe jap maksimumin edhe ta shohim tani fundin e kampionatit. Do të shohim tani edhe kronikat nga 2 ndeshjet të tjera. Shohim fitoren e Gjilanit 1-0 në duel me Drenicën, si dhe të Trepçës 89 kundër Kekut 4-1. Për ndeshjen me Drenicën, Gjilani të dielën u paraqit pa 4 futbollistët e huaj, Mauricio, Perez, Cezar dhe Jefferson. Arsyeja mungesës së lojtarëve ishte suspendimi nga kryesia e klubit për shkak të thyerjes së rregullave disiplinore. E kanë thirrë rregullorën e klubit, natyrisht nuk janë paraqit stërvitje, por arsye që do të shfaqen më vonë. Edhe unë si trajner normalisht që nuk mund t'i grumbulloj, po është bordi që do të vendos pastaj çfarë do të ndodhë me ata. Rregullorën e shtëpisë, rregullorën e klubit du ta respektojnë gjithë njësoj. Përkundër këtyre mungesave, kjo nuk e ka penguar skuadrën e Gjilanit që të fitoj përballjen kundër Drenicës me rezultat 1-0. Golin që në fund pati vlerën e 3 pikëve për Gjilanasit e realizoi sulmuesi nga Shqipëria Vilfor Hysa, për të cilën ishte goli i 3 në 3 ndeshjet e fundit dhe i 4-ti në këtë kampionat. Vendasit e nisën më mirë ndeshjen dhe në minutën e 6 rrezikuan me Ansinikën, por goditja e tij përfundoi jashtë portës. Gjilani kishte iniciativën duke krijuar disa gjysmëraste, ndërkaq mysaferët rrezikuan në minutën e 18 me Armenda Bazin, goditja të cilit shkoi jashtë. Në minutën e 42, Taulan Dajaku provoi nga goditja e dënimit, por Donat Kaqiu intervenoi për të evituar golin, duke bërë që pjesa e parë të mbyllet bara 0-0. Edhe në pjesën e dytë, Nikoqerët ishin më kërkues. Në minutën e 57, Hysa bukur lirohet nga mbrojtësit kundërshtar, por në fund u ngatrua. Megjithatë, në rastin tjetër, Hysa nuk gaboi dhe kaloi Gjilani në epërsi në minutën e 84, pas pasimit të bukur të Pepës. Kur e ka topin Drenica është një ndër ekipet më të rrezikshme në Superligë. Edhe aty i thashë që jemi më të kujdesshëm kurse pastaj ta bëjmë lojën tonë. Rezultoi me fitore, pavarësisht që ishte shumë e vështirë, po janë 3 pikë edhe nganjëherë 3 pikë janë më të mira se një lojë e mirë. Për një nuancë kemi qenë më të mirë, s'po tham për më shumë, po për të paktën një nuancë, po nuk e kemi meritu humbjen. Mendoj që sikur të shkryj ndeshja me një rezultat barabartë kishte më qenë më okej. Gjilani që rënditet në pozitën e 4 me 24 pikë në javën e 16 është mysafiri Ballkanit, ndërkaq Drenica që zë vendin e 8 me 18 pikë e pret Trepçën 89. Trepça 89 triumfoi në Rizalushta 4-1 përballë skuadrës së fundit në tabelë Kekut. Për Mitrovicasit ishte triumfi i parë pas 4 gjirove, pasi nuk dinin për pikët e plota me 2 humbje, 2 barazime. Mysafirët kaluan në avantazh pas 8 minutash lojë me Ardit Gashin, por shifrat u barazuan shpejt pas 3 minutash me realizator Ergjys Mersinin. Nikoqerët vazhduan me lojë të mirë duke mos i lënë hapësira kundërshtarëve, por gola në pjesën e parë më nuk pati. Në pjesëlojën e dytë vendësit shënuan 2 herë brenda 2 minutash, me Gzim Rusin në minutat 49 dhe 51. Keku rrezikoi nga kjo gjuajtje e lirë, ndërsa në anën tjetër Arbmanaj me të majtën me një gjuajtje të saktë Zhagas vulosi rezultatin final të ballafaqimit në minutën e 87. Mitrovicasit lojën e ardhshme e kanë në udhëtim te Drenica, ndërsa Keku xhiron e 16 e zhvillon në shtëpi ndaj Liris. Fitore të Gjilanit dhe Trepçës 89. Erdin shënon Hysa sërish shpëton Gjilanin, tani skuadra e trajnerit Sadat Pajaziti ka kaluar në pozitën e 4. Një fitore kisha me thonë shumë e rëndësishme edhe shumë e vlerë e Gjilanit për shkak se ka luajtur kundër një kundërshtar siç është Drenica, shumë i papërshtatshëm që luan një futboll, e kemi thonë merr futbollin më të bukur që po luan në Superligë. Një fitore që e ka ngrit Gjilanin në vendin e 4, kështu që është e mirësore për ta për shkak se nuk po ka një Gjilan, nuk po ka shumë vazhdimsi, domethënë po fiton një ndeshje tjetër në Pehup ose po fiton 2-1 Pehup.
Dhe më thonë një Gjilan që ndoshta këto momente ju ka dosh kjo fitore edhe për shkak që pauzës që nuk luhet në këtë javë, kështu që ndoshta ju ka është mënyrë psiqike shumë ma lehtë për ta, ndërsa sa i përket Drenicës, një Drenicë që kisha më thonë Drenicën po e penalizon sulmi sepse nuk po ka një sulmues tipik që ka shumë përvojë për shkak se po bën lojë shumë bukur, po krijon shumë raste, ndoshta një sulmues me përvojë kishte më qenë shumë më mirë për Drenicën. Kemi suspendime tani edhe të Gjilani, 4 futbollistë huaj janë suspenduar nga kryesia e klubit, atyre i është ndalë 30% e pagës për muajin tetor, e pastaj kanë refuzuar të luajnë në miqësorën ndaj Qeverisë në mesjavë. Si po e shetash këtë fazën, si duket ka hyrë në mod kjo çështja e suspendimeve? Për dallim nga ballkoni, Gjilani është më profesional, por shkak se është e vetmja mënyrë që të suspendohet ose është 30% apo 50% i rrogës, nëse nuk i zbaton domthonë rregulloren e klubit, sepse secili klub e ka rregulloren e vet. Dhe në këtë rast lojtarët e huaj nuk e kanë zbatuar rregulloren e klubit, sepse përderisa ti e bën kontratën me klubin janë ato ndeshje të gjitha ndeshjet ti duhet të luash, domthonë pavarësisht me kë lun apo kës lun, sepse tek e fundit ti je lidh për atë kontratë. Kështu që për dallim nga ballkoni Gjilani unë mendoj që ja ka bu mirë për shkak se mos të vinë ndeshje jo 30%, po mundet të tash edhe 50% janë sankcione tjera që shkojnë ekstra. Domethënë paktën ata lojtarët e huaj e dinë. Edhe është e tjetra sepse nuk është dallimi shumë ndryshe me lojtarët e huaj edhe vendorë. Kisha më thonë se ne vendorëve shumë ma lehtë na shkelin se lojtarët e huaj, sepse tek e fundi lojtarët e huaj i bujnë kontratat profesionale, nuk mundesh me largu aq lehtë për shembull siç i ka bu Ballkoni, sepse duhet t'ja paguash për tërë vitin ose për deri kur e ka kontratën gjitha pagat. Megjithatë është Perezi që ka 4 gola, Cezari ka 2 gola dhe Jefferson Lopez 1 gol, futbollist që kanë qenë të rëndësishëm këtë kampionat me Gjilanin. Sa ka rrezikuar Sadat Perziti? Ka rrezikuar, ndoshta kisha më thonë unë Gjilani ka rrezikuar kryesia e klubit, po është edhe tjetra sepse nuk ka lojtar që është mbi klubin. Tek e fundit se klubi mund me bëu pas secilin lojtar. Klubi është mbi gjitha, kështu që ndoshta çaq sa ka rrezikuar ka bëu edhe mirë, ja ka bëu me dije gjithë futbollistëve sepse këtu nuk ka individ që është shumë i rëndësishëm, por këtu është më rëndësi grupi, që mos prishet grupi. E tha edhe Sadati që nuk ka asnjë lojtar mbi klubin. Po. Ka drejt, është rregullore për gjithë sepse klubi ekziston pas secilin aty pa trenerin e pa lojtar. Blend, flasim edhe pak për Ballkanin. Keni pritur më shumë këtë kampionat në bazë të përforcimeve që ka bërë kryesia e klubit? Keni pritur më shumë? Aktualisht jeni në zonën e barazhit. Po ndoshta nuk e di, me këqyr tabelën ndoshta nuk është gjendja reale e jona, bazë lojëve që i kemi luajtur disa ndeshje. Mendoj se nuk kemi pas fat, ndoshta më pak më shumë fat, do të ishim 2-3 pozicione më lart. Mirë, po kampionati është i gjatë dhe shpresoj që të konsolidohemi vazhdimisht. Ndeshjes mendoj që po përmirësohemi. Normalisht po njohim njëri tjetrin, gjithashtu edhe po përshtatemi me taktikat e trajnerit. Shpresoj që të vazhdojmë sa më mirë, vazhdim. Sa ka ndikuar negativisht ndrimi i trajnerëve? Sa është problem për futbollist që të përshtaten stilit e lojës? Po ndoshta është pak problem, po në anën tjetër edhe ka gjëra pozitive pasi që çdo herë ndrimi i trajnerit edhe sjell në frym 3 pozitive në ekip. Se cili lojtar është aktyr me angazhu më shumë se erat kalume, me rënë si trenerit apo diçka tjetër. Po në rastin tonë mendoj që ka qenë pozitiv. Alban, Alidema ka 8 gola, 1 gol më pak se sa ju, sa po i friksoni tani Alidemes pasi vetëm 1 gol keni më shumë se ai. Se është përfundimin e sinorit vjeshtor. Ju apo Alidema? Të them të drejtën, këto nuk e mendoj fare, nga se edhe festimin e një edhe personalisht e kam shok shumë të mirë. Megjithatë primore janë rezultatet e klubit edhe marrja e pikëve. Gjithsesi kjo mund me qenë një motiv shtesë për me dhënë maksimumin më shumë në çdo ndeshje, por megjithatë nuk është kjo primore besoj as për mua, po gjithsesi edhe për festimin. Kryesore janë rezultatet e klubit. Nuk është primore për një sulmues? Primore është shënoj gola dhe t'i ndihmoj skuadrës, por nuk është primore të tregoj egoizëm dhe të mundohet gjithçysh që të shënoj vetë pa marrë parasysh rezultatin e ekipit.
Mendoj që primore është marrja e pikëve, edhe flamurtari për këtë sezon është mbrëmja objektivave. Mendoj që kemi mundur të kemi edhe më shumë pikë në ndeshjen me Gjilanin edhe me Trepçën të Thenon. Kemi lëshuar në këto 2 ndeshje 4 pikë nga se kemi barazuar. Megjithatë jemi brenda objektivave të klubit, por duke marrë parasysh tabelën, kur gjë nuk është e sigurt, nga se duke shikuar nga Ferizaj i cili ka ndeshje nesër, Liria, Ballkani, jemi të gjitha ato, është një dallim shumë i vogël me 2 fitore në zonën e barazhit apo e kundërta dhe i kasojna. Kemi edhe një reagim të drejtorit sportiv të Ballkanit, është Lulzim Kolgeci, thotë që nëse nuk keni informata, mos bëni dezinformata, lojtarët e suspenduar marrin paga, kanë kontratë deri me 31 dhjetor 2018 dhe vazhdojnë të paguhen. Pra edhe lojtarët e suspenduar sipas drejtorit sportiv thotë se marrin paga. Ne nuk thamë që nuk marrin paga, ne vetëm e thamë një të vërtetë që ata janë suspenduar dhe vazhdojnë të mbeten të suspenduar dhe sa për informat janë në pritje që të marrin pagën e muajit të fundit. Pra nuk ka asgjë të pavërtet sa i përket asaj çfarë u diskutua këtu. Do të flasim tani edhe për duelin që do të zhvillohet të hënën Erdin. Feronikeli e pret Ferizajn, Nikli që vjen pas humbjes në derbin ndaj Prishtinës. Sa mund të jetë kjo negative, sa është presioni të Feronikeli për këtë përballje? Presioni ndoshta është pak më shumë për shkak se humbi një ndeshje kundër një rivali kryesor, të paktën është dashur që të mos pësoj humbje, të del nga një ndeshje me një barazim, kështu që janë lojtarë profesionista, kisha me thonë, të Feroniklit, si çdo lojtar tjetër në Super League, sepse nuk ka mbaru vetëm me një humbje, kështu që kampionati është i gjatë, duhet ta harrojnë sa më shpejt atë humbje dhe kisha me thonë kanë një kundërshtar, ndoshta është kisha me thonë me fat është pak Feronikli për shkak se nuk është në nivelin e Feroniklit që të ndikoja shumë psiqikisht ajo humbja kundër Prishtinës. Kështu që ka një Ferizaj që nuk është në nivelin e Feroniklit dhe sa i përket gollave, e përshikojmë Ferizaj ka 9 golla, sa i ka gjithsej vetëm Alban Shillova, kështu që është mirë për Alban Shillova kjo. Mund të jetë kjo negative për duelin e nesër? Po shihet që po i mungojnë golat Ferizajt, pavarësisht që ka në skuadër sulmues të dëshmuar në futbollin e Kosovës. Po i mungojnë golat, kisha me thonë, po i mungojnë ma shumë pikë, për shkak se me këto, me pozitën që... Pa gola nuk vinë as pikët. Pa gola nuk vinë, por për shkak se pozitën që është, edhe pse nëse shikojmë, janë gjithë, kisha me thonë, futbolistat e Ferizajt nuk është njëri që ka bo shumë gola, është nga 2, 3, ose kisha me thonë, janë 5 futbolistat që kanë shënu, kështu që nuk është, nëse themi është mirë për një skuadër që të shënojnë shumë futbolista, po prapë është ai sulmuesi që po i mungon, që të paktën ta kenë një killer, kisha me thonë, që është në gjuhën angleze, që t'ik nga kjo zonë edhe pse është shumë e vështirë, kam thonë më herë. Do të shohim tani edhe çiftet e javës 16 të IPCO Superligës së Kosovës në futboll, ku na pret një duel mjaft interesant. Shohim së bashku. Këto janë çiftet e javës së 16, Keku Liria, Flamurtari Llapi, Drita Feronikeli, përballja kryesore, Ferizaj Prishtina, Ballkani Gjilani, Drenica Trepça 89. Erdin? Kryendeshja është Drita Feronikeli, kështu që 2 skuadrave duhet fitoria. Një Feronikeli nëse don me ndjek Prishtinën, duhet të mos të shkoj vetëm për fitore, ose kisha me thonë të mos humb. Një Dritë që kthehet e pret Feroniklin shumë të fort pas 2 humbjeve, kështu ka me qenë një ndeshje shumë interesante. Flamurtari Llapi po ashtu një ndeshje shumë interesante për shkak se Llapi po ndjek vendin e parë kundër një Flamurtari që është në formë edhe siç dihet si vendas është shumë e mirë, edhe pse këtu ndeshjen e fundit nuk arriti të fitoj. Unë mendoj që trajneri Thaçi ka me reagu që të paktën të mos më poshtet. Keku Liria, një ndeshje, kisha me thonë një derbi i fundit tabelës, një Liri që nuk duhet të humb, ose kisha me thonë i duhen 3 piket, për shkak se nëse edhe këtu gabon, ka shumë të vështirë me skuadra tjera si Musafir që të marrë pikë.
Po ashtu një ndeshje interesante Ballkani Gjilani, një Ballkan që kthehet kundër një humbje nga Prishtina, po ashtu një Gjilan që është i motivuar me një fitore dhe kanë kohë, unë po them edhe Ferizaj Prishtina që do të jetë, si duhet Ferizaj pas ka 2 ndeshje shumë të forta, kështu që nëse edhe këto dyja i humb, atëherë shumë e ka të vështirë edhe mbi jetesën, kisha më thonë unë, sepse me këtu në 2 ndeshje që janë, kisha më thonë 6 pikë është shumë e vështirë mandej të rikuperohen, sepse gjitha ekipet po mendojnë që na fatin kanë lindtar, kanë me marrë përforcime, po harrojnë se gjithë futbollistat janë me kontrata. Kështu që nuk kanë atë komoditetin që me zgjedh shumë futbollista. Blend takoheni kundër Gjilanit, ndeshjen e parë keni fituar si mysafir në Gjilan. Po, mendoj që kemi kohë të mjaftueshme ta përgatitim këtë ndeshje, normalisht do të hyjmë për fitore, shpresoj që t'ja arrijmë, nuk kam diçka më shumë. Alban, takoheni kundër Llapit. Dhe përsëri po do të jetë një vëmendje të dueli jo vetëm ndërmjet flamurtarit të Llapit, por edhe ndërmjet Shillovës dhe Alidemës. 9 gola me 8 gola. Në ndeshjen e parë është mbyllur 0-0. Po, atë desha të them edhe unë, nëse shikoj ndeshjen e parë kur kemi luajtur në Podujevë, ka qenë ndeshje shumë e barazpeshuar dhe ne kemi bërë shumë problem Llapit, ku me pak fat kemi mundur edhe të fitojmë këtë ndeshjen. Megjithatë, është e vërtetë që të gjithë thonë se Flamurtari është shumë i fortë si vendas, mirë po nëse shikojmë tabelën, Flamurtari më shumë pikë ka fituar si musafir se sa si vendas. Por besoj që në këtë ndeshje ne do ta bëjmë befasin, nëse mund quhet befasi, të fitojmë edhe ta ndalim Llapin, mos ta lëmë ta zë hopin për titull. Unë ju falenderoj shumë që ishit sonte në Sportin Total të Koavizionit dhe ju uroj suksese në vazhdim të kampionatit. Faleminderit. Shikues të nderuar, Sportin Total e vazhdoi me ligën e parë të Kosovës në futboll. Besa e ka mposhtur Vllaznimin në ndeshjen kryesore të kësaj jave me rezultat 2-0. Shohim kronikën nga kjo përballje e më pas edhe rezultatet dhe renditjen. Besa shënoi fitore ndaj Vllaznimit 2-0 në derbin e Dugaxhinit që në këtë edicion zhvillohet në ligën e parë. Ekipi është futbollistit Fisni Gashi mbetet lider dhe në rrugë të mbar për të kthyer në Super League. Triumfi në 9 sezonal për pejanët e siguroi përfaqësuesi i ri i Kosovës Liridon Balaj, i cili shënoi të 2 golat. Besa ishte skuadër më mirë gjatë gjithë ndeshjes, ndërsa Balaj ishte protagonisti kryesor i ndeshjes. Pas 23 minutave lojë, Liridon Balaj pati një rast, ndërsa arkoi në rastin tjetër kur Krasniqi qelloi shtyllën. E në minutën e 30, sulmuesi pejan shfrytëzoi hutin në mbrojtjen mysafire dhe kaloi Besën në përsi prej 1-0, me të cilin rezultat ekipet shkuan në pushim. Në pjesën e dytë vendësit dyfishuan avantazhin me golin e dytë të Balajt, kur në minutën e 63 me goditje të saktë shokoi ekipin mysafir. Futbollistët e Vllaznimit krejt në minutat e fundit tentuan përmes disa gjysmë rasteve ta ndryshojnë rezultatin, por pa sukses. Këto janë rezultatet në ligën e parë të Kosovës në futboll. Dykoriku Drenasi 2-1, Trepqa Arbëria 2-0, Istogu Vllaznimi 0-3, Besa Onyx 2-0, më duket që nuk janë rezultatet shumë të sakta. Besa ka luajtur me Vllaznimin, rezultati është 2-0 jo me Onyxin. Vushtria ka mposhtur Dugaxhinin në përballje interesante 1-0, Bashkimi Koretinit Rami Sadiku 2-4, Vllaznia Fush Kosova 2-2, Vitia Kika 2-1. Besa me 30 pikë është në vendin e parë në ligën e parë të Kosovës në futboll. Vushtria është e dyta me 29 pikë. Dugaxhini dhe Vitia ndajnë pozita 3 dhe 4 me nga 24 pikë. Drenasi ka 12 pikë në vendin e 14, Bashkimi Koretinit 9 pikë dhe Vllaznia që mbyll renditjen në ligën e parë me vetëm 8 pikë të grumbulluara. Sportin Total do të vazhdoj me basketball, ku Prishtina nuk njeh kundërshtar. Skuadra nga kryeqyteti e kanë poshtur edhe Trepqen, që dikur ishte përballje e klasikës në basketballin e Kosovës. Pas suksesit historik në FIBA Europe Cup, Prishtina ju kthye kampionatit të Kosovës për të mposhtur rivalin e vjetër Trepqen në klasikën e basketbollit kosovar.
Të shtunën në palestër eliminatori, Prishtina si triumfuan lehtë 106-83 në takimin që nuk e patën fitoren e diskutueshme asnjëherë. Më të dalluarit në triumfin e Prishtinës ishin Divine Miles me 32 pikë, 5 kërcime, 6 asistime dhe Dardan Berisha me 31 pikë, 4 kërcime. Për Prishtinën kjo është fitoria 7 nga 7 ndeshjet, ndërsa Trepça psoi disfatën e 6 nga 8 duelet e këtij edicioni. Këto janë rezultatet në Superligën e Kosovës në basketbol. Raoveci Borea 103-90, Trepça Prishtina 83-106, Ylli Bashkimi 93-68, Prizreni Lipjani 84-67. Raoveci me 15 pikë është në pozitën e parë, Prishtina është e dyta me 14 pikë, Ylli treti me 13, nga 11 kanë Prizreni dhe Bashkimi. Trepça është e gjashta me 10 pikë, Borea është shtata me po aq pikë dhe Lipjani që është i fundit me vetëm 9 pikë të grumbulluara. Mbetemi edhe me tutje me basketbol. Marigona Rushiti ka shënuar 116 pikë dhe ka thyer rekordin e Granit Rugovës. U desh të pritej 9 vjet për të thyer rekordin e vendosur nga ish basketbolisti i Prishtinës, Granit Rugova, për shënimin e më shumë pikëve në një ndeshje në basketbollin kosovar. Rugova kishte shënuar 110 pikë në fanellën e Prishtinës në vitin 2009 në ndeshjen ndaj Mitrovicës, por ky rekord është thyer në Superligën e femrave në basketboll. Në ndeshjen e së shtunës, Vushtrria Prishtina, basketbolistja e kryeqytetasve Marigona Rushiti ka shënuar 116 pikë në fitoren e thellën 126-31, që e bën atë basketbolistën me më së shumti pikë në një ndeshje të zhvilluar në Kosovë. Nuk ke diçka planifikume, thjesht filloi ndeshja, fillova me pikë, edhe aty për aty erdhi ideja prej trajnerit, edhe më tha Marigon fokuso ma shumë në me e pikë, edhe në fund e mora vesh që e kisha thyer një rekord, gjë që nuk e kum ditë, kur ka përfundu ndeshja, e mora vesh që t'lajm, edhe është diçka shumë e mirë për mu. Nuk e vështirë edhe shumë, të pas parasysh edhe bashkëpunimin e lojtarëve që e patëm, edhe dhe më thonë fokusimi ka qenë që gjdo pas me artë e onë edhe shënimin me realizu onë në fond. Basketbolistja e prishtinaseve thot se ky rekord i vendosur është motivim dhe një kujtim i bukur në karrierën e saj të basketbollit. Është ndjenjë mirë, është diçka, sidomos një femën me thyer rekordin e pikëve, edhe besoj që nështë ako me qëndru gjatë nuk e di, po definitivisht është diçka shumë e mirë, edhe një diçka që nështë anë si basketboliste profesioniste ka me majtë men gjithmonë qita që do më thonë kur të lokët sport me kujtu një diçka shumë mirë që e kam jep në fushën e basketit. Ndryshe në konkurencën e femrave, rekordin për më së shumti pikë për një ndeshje kishte Arta Mustafa në sezonin 2015-2016 me 70 pikë të shënuara. Pam një rekord të jashtëzakonshëm të Rushitit. E kalojmë tani në handball ku Besa Famgaze ka fituar kryendeshjen e javës përballë Kastriotit me rezultat 21-19. Derbis dinorit vjeshtor në Superligën e handballit i ka takuar kampionës aktuale, Besa Famgaz, që fitoi ngushtë ndaj Kastriotit 21-19. Takimi zhvilluar në palestrën Karagaci në Pej, u vendos në minutat e fundit me Pejanet që mbesin të pamposhtur dhe Ferizajasit që psuan disfatën e parë. Besa në pjesën e parë kishte përsi deri në 6 gola, 10-4, por Ferizajasit nuk u ndalën dhe afruan rezultatin deri në 11-10, me vendësit që shënuan edhe njëherë për ta mbyllë pjesën e parë 12-10. Në minutën e 43, rezultati u barazua në 15-15, por handballistët e Arben Muçollit ruajtën e përsim prej 2-3 golave deri në fund për ta fituar këtë takim. Ante Kukrika dhe Drenit Tahir Ukaj shënuan nga 6 gola për Besën, ndërsa nga 4 herë realizuan Drilon Tahir Ukaj dhe Buja Ramosaj. Bindshëm më efektivi në ndeshjen derbi ishte Denis Terzici Kastriotit, i cili realizoi 10 gola. Besa tani kryeson tabelën me 14 pikë nga 7 ndeshje, para Kastriotit në vendin e 2 dhe Prishtinës e Dritës në vendin e 3 të 4 me nga 10 pikë secila.
Shikues të nderuar, kjo ishte e tëra që kishim përgatitur për këtë edicion të Sporti Total. Për më shumë sport, klikoni në koha.net, si dhe na vizitoni në faqen tonë zyrtare në Facebook Sporti në KTV. Mirupafshim.